Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga Ona Ndikapxhiu, mirë se vini në transmetimin drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Së pari do të njohim me titull kryesor të gazetave për sot, do të shohim gjithë ato përditshme që kanë mbritur në redaksi, do të shohim numrin e kësaj të martë për datën 23 qershor të vitit 2020. Nisim mirë me gazetën Panorama, ashtu si çdo ditë kemi në ekran edhe kryertikullin pra zhvillimin kryesor. Për kompensimin s'ka aplikime ATP-ja për Agjencia e Trajtimit Pronave, si do të ndryshoj ligji i pronave. Relacioni i agjencisë, zbardhje dokumente e Agjencisë së Pronave për Ministrinë e Drejtësisë. Pse është frenuar aplikimi i pronarëve për kompensimin financiar dhe fizik dhe pse duhet ndryshuar ligji. Përplasje me kadastrën për pagesën e dokumenteve, Lame tregon si do të regjistrohen pronat me ligjin 7501 në Bregdet, reagojnë po ashtu edhe pronarët. Gjitha detajet i lexoni në brendësi. Loja e Partisë Socialiste me emigrantët që do të votojnë për Tiranën, Rama kthen zgjedhjet pa koalicione, e kërkon opozita në kuvend. Zbardhet kërkesa e 29 deputetëve, prag 5% dhe listat hapura, nuk ka edhe koalicioni. Gjitha detajet i lexoni në brendësi pra edhe nga çështjet e reformës zgjedhore. Ne do të ecim më tej. Me 300 persona shpallesh Pakic, zbardhet projekti i qeverisë, Akademia është kundër interesave kombëtare. Dokumenti si do të ngrihen komisionet për njohjen e pakicave të reja kombëtare, cilat janë institucionet që kundërshtuan këtë projekt. Shërma në follon rresor është në moment nga mbledhjet e qeverisë dhe është drafti i vendimit se përket pakicave. Zbardhet seanca nga vjedhja e zgjedhjeve tek teatri, deputetët e Parlamentit Evropian presion qeverisë për integrimin. Në foto është David McAllister. Rastet e reja, virusi edhe në gjimnaz, mjeku deklaron testoni popullsinë. Presidenti pas Venecias meta fajson dvoranin për sherret me mashorancën. Takimi në vitin 1982, biseda sekrete me Enverin, kush është vajza që fshehu dokumentet e metalurgjikut. Këtë rubrik dosiere lexoni po ashtu në brendësi. Ne do të shohim pak edhe opinionet e komentet e ditës sotme të pasqyruara në brendësi të gazetës Panorama. Jemi në këto momente me dy opinione, por së pari do të shohim ato se çfarë shkruan nga doktor Arjan Starova. Me mendje në Washington DC në 27 qershor. Rus Lavrov në Beograd dhe nga mediat është botuar njëkohësisht një shkrim me autorët përbashkët, ministrat e jashtëm të Rusisë Sergej Lavrov dhe Ivica Dačić. Përmbajtja, autorësia e këtij shkrimi dhe kohë e botimit të tij besoj se do t'ia vlenin që të shqyrtoheshin imtësisht. Megjithatë janë të paktën edhe 4 arsye të tjera për ta bërë këtë. E para, ngulmimi ruso-serb në përhapjen e të pavërtetave naive dhe të përsëritura, të cilat ndërfuten si punë prishëse në debatin ndërkombëtar mbi zgjidhjen përfundimtare të çështjes së Kosovës. Pra nga Arjan Starova me mendjen Washington DC në 27 qershor, ku është takimi në shtëpinë e bardhë mes Kosovës dhe Serbisë, të plotë lexoni në gjithë faqen 17. Vjojmë në këto momente me një tjetër opinion që vjon nga faqja e parë, edhe që kemi në ekran, nga Zhani Ciko, mund të lexoni, elozh për profesor Ramadan Sokolin në 100 vjetorin e lindjes. Karakteristik të butë të thellë, mu drejtua nga aty lart ku ishte ulur në poltronën e tij me shpinore, tani më të lartë mes mjegullimit. Të shoh si të shqetësuar miku im, skepse, ti më njeh mirë dhe hershëm, po s'do t'jesh i vetmi aty, mes të afërmve, ju miqve dhe nderimit nga Zoti i shtëpisë, gjithçka do të shkojë mirë. Do jem aty i pari, se i thon një shekull jetë e gati kaq punë, në tokë dhe këtu, të ecë goja dhe pena mik. Të plotë lexoni në brendësi për edhe këtë opinion nga Zhani Ciko. Me dy opinionet e ditës sotme, përfundojmë gazetën Panorama, dita zhvillimet e pasqyruara në këtë të përditshme, vijojmë menjëherë me gazetën Mapo. Ky artikull nga gazetën Mapo ka të bëjë me ato se çfarë është diskutuar në Parlamentin Evropian për Shqipërinë, pra në Bruksel, kritika dhe akuza, Edi Rama rrëzohet në Bruksel.
Eurodeputetët nuk përmbahen në qëndrimin ndaj qeverisë së Tiranës, ata u shprehën se qeveria Rama tregohet shumë e butë me trafikantët e drogës se me gazetarët. Në mbledhjen e Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, pati akuza për krimin e pasbardhur zgjedhor të dosjeve 184 dhe 339. Kritikat ashpra qeveria mori edhe për luftën e munguar ndaj krimit dhe korrupsionit, apo edhe për mënyrën se si po zbatohet reforma në drejtësi. Të tjera detaje mund të lexoni në brendësi pra çfarë është diskutuar për Shqipërinë në Parlamentin Evropian. Histori nga Marenglen Kasmi, dëshmitë të huajve për Esat Pashën dhe flamurin e tij shqiptar. Vjojmë situatën në këto momente nga Covid-19, përfundon gjendja e jashtëzakonshme, por shtohen të shtruarit në spital. Në 11 ditët e fundit ka patur mesatarisht një viktim në ditë, duke çuar në 45 numrin e viktimave nga koronavirusi. Në spital janë 82 persona, nga të cilët 10 janë në gjendje të rëndë. Reportazh Covid-19 vështirëson rimëkëmbjen nga tërmeti në fshatrat e Durrësit. Banorët, teksa përballen me vështirësitë e bllokimeve nga koronavirusi, i kanë shpresat tek projektet e bamirësisë për rindërtimin e shtëpive të dëmtuara nga tërmeti shkatërimtar i datës 26 nëntor të vitit kaluar. Vjojmë tej në këto momente. Letra e arkitektit Ingels, teatri mund të restaurohej, por Rama dhe Veliaj kërkuan shembjen. Në një letër dërguar të përditshmes daneze politiken, Bjarke Ingels shprehet se ai ka pasur ide që të restaurojë godinën e vjetër, por autoritetet shqiptare kërkuan projekt për një teatr të ri. Suplementi Mapo Ekonomi, qeverisja, çrregullimi politik e ushqen korrupsionin në ekonomi. Pasojat Covid-19 po përshpejton ndryshimin ekonomik botror. Edhe së fundmi do të jemi me komentet dhe opinionet e ditës sotme, plus që është edhe karikatura nga Bujar Kapexhiu. Envero Belli shkruan fitore historike apo kurth i Vučićit. Nga Sazan Guri keni mund si lexoni, 7 mitet gënjeshtrat e mëdha që nuk na ruajtën nga Covidi. Opinioni vjen nga Klodian Tomori, tuneli në det, qeveria në zjarr. Këtë muaj Shqipëria vendosi një rekord absolut botror, duke u ngjitur në podin e ekonomive me investimet më të fuqishme në infrastrukturë. Në harkun kohor të vetëm 2 javëve, qeveria e Shqipërisë inauguroi 1 miliard euro investime publike në infrastrukturë. Fillimisht me projektin e hidrocentralit të Skavicës dhe më pas me tunelin e Llogaras. Sot për sot, përjashto SBA-n, ndoshta dhe Kinën, asnjë vend tjetër në botë nuk ka këllë që të inaugurojë 1 miliard euro investime publike brenda 2 javëve, shkruan ndër tjera Klodian Tomori, i cili vijon. Ka vetëm një detaj që duhet theksuar, edhe këtë herë investimet e qeverisë shqiptare ishin 3D. Në arenën ndërkombëtare nuk ka vend tjetër në botë ku kryeministri i një vendi bën ceremoni pompoze për të lançuar garën për studimin e fizibilitetit apo dhe projektin inxhinierik të një projekti. Të plot mund të gjeni në brendësi opinionin nga Klodian Tomori, në lëm pas edhe gazetën Mapo. Do të vjojmë njërë në këto momente me gazetën e radhës që kam rritur në redaksi, është gazeta Tema. Në foton kryesore është kryeministri Rama, ne do të shohim edhe shkrimin që shoqëron. E kemi në këto momente, çfarë do të ndodhë me votën e emigrantëve? Kjo është pyetja që ngrihet pra në krye artikull, çfarë do ndodhë me votën e emigrantëve? Socialistët bëjnë propozimet e para, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim heshtin. Aleatët e Lulzim Bashës, të lodhur dhe zhgënjur nga qëndrimi i gjatë në opozit, gati të bëjmë koalicion edhe me Partinë Socialiste. Aleati Partisë Demokratike, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, për Report Televizion, pra në këtë studio, u shpreh se sondazhet nxjerrin koalicion opozitar fitues të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Nëse ne kandidojmë opozita e bashkuar në koalicion, përballë PS-së vetme, të tjera detaje i gjeni në brendësi. Si u zbulua afera shqiptare, 60 milion dollar në Zimbabwe, Gerti Bogdani nuk komenton lidhjet dhe foton kompromituese. Dëshmia tragjike e emigrantit kosovar që vojti 20 vjet në burg, kush më torturonte në qelitë e sigurimit të Tiranës, akuzës i agenti UDB-s edhe në nënshkrimi deklaratës së bashkëpunimit.
Rubrika dosierë në faqe 10-11 si çdo ditë. Ne vjojmë në këto momente me gazetën Tema. Pse i ka tërbuar në Tiranë fitoria e Aleksandr Vučić në Beograd? Rubrika e përditshme Antena brenda familjes. Carmina zbut revoltën e punonjësve të syrit për pagën e luftës. Kur shihnim botërorin e 54-s nëpërmjet zërit të popullit dhe sportit popullor. Në brëndësi do t'i hedhim një sy opinioneve dhe komenteve ditës sotme që janë pasqyruara në brëndësi të gazetës Tema. Janë 4 opinione, ashtu si çdo ditë. Jemi së pari me atë se çfarë shkruan Artura Jazi. Basha po luan përsëri me Partinë Demokratike. Artura Jazi ndër tjera komenton, por spinetat e lulëzimit nuk ka ditë të mos nxjerrin yçkla, propozime, drafte dhe lloj-lloj shkaqesh për t'u shmangur detyrimit ligjor që kanë ndaj shqiptarëve dhe veçanërisht ndaj atyre mbështetësve që akoma besojnë tek lulëzimi, shkruan ndër tjera Artura Jazi, i cili vjon. Partia Demokratike ka vite që është futur në një trajektore të rrezikshme për të mbrojtur me çdo kusht postin e Lulzim Bashës, pa çka se do të rinë në opozit edhe për 3-4 mandate të tjera qeverisëse nga Edi Rama. Vjojmë në të një faqe me shkrimin opinionin që vjen nga Frok Çupi. Shpëtimi ynë prej nesh, pra shpëtimi ynë prej nesh është ajo çfarë shkruan Frok Çupi. Tanët ja kanë pushtuar popullit aktin e liris, jo vetë lirin, por aktin e saj. Liria ron të ne, por ron vetëm si guack, pa shpirt, pa veprim. Këta bëjnë gjithçka që popullit mos ketë liri në veprim. Në liri do të kërkonte të parën, pronën e vjedhur, pastaj do të kërkonte shpirtin e topitur dhe moralin e rënuar. Vjojmë në këto momente me shkrimin nga Skënder Mingjozi. E kemi në ekran, Skënder Mingjozi shkruan, paguajnë prej 30 vjetësh, por nuk votojnë. Pra paguajnë prej 30 vjetësh, por nuk votojnë. Një opinion në lidhje me emigrantët apo votën e emigrantëve. Emigracioni shqiptare ka blerë me gjake me djers nëse do të përdornim një term banal për rastin në fjalë, të drejtën për të votuar për të ardhmen e vendit vet. Çdo koment malinjës se këta s'pas kanë më të drejtë të votojnë, pasi kanë kthyer shtëpinë në Shqipërisë, është sa banal, aq edhe i padrejtë, komenton ndër të tjerë Skënder Mingjozi. Së fundmi nga Merobaze, një qark elektoral për emigrantët. Pra një qark elektoral për emigrantët, komenton Merobaze. Por kështu si që është lista jone votuesve me 3.4 milion banor, nga të cilët në Shqipëri janë vetëm 1.6 milion votues, një vlefshmëri e votës mund të dëmtojë më shumë demokracinë se sa mund të ndihmojë të, komenton ndër të tjera Merobaze. Ishte gjithçka dhe për gazetën Tema. Ecim me njerë me gazetën Dita. Kryartikull në gazetën Dita vjen nga Viktor Malaj. I kemi në këto momente në ekran, do të shohim me detaje. Pra, Viktor Malaj shkruan, ka vdekur një njeri. Mbi pyetjen pse nuk i dërgoi Rama dhe PS-ja një telegram ngushëllimi familjes së të ndjerit Mojkom Zeqo. Si mund të mungosh te Mojkomi dhe të marrësh pjesë në funerale politikanësh vdekur në aksidente rrugore të dyshimta, me nivel kulturor, me vite dritë larg Mojkomit dhe me integritet moral të pakrahasueshëm me atë të Mojkomit. Si mund organizosh ceremoni varrimi dhe të mbash fjalime për mbeturinat e luftës së dytë botërore që i kanë shërbyer për çarjes kombëtare, duke ndihmuar pushtuesin e vendit dhe nga ana tjetër të mos bësh nderimet e merituara një intelektuali të sotëm i cili intelektualisht dhe moralisht qëndron mbi të rivlerësuarit. Të plotë lexoni në brëndësi pra nga Viktor Malaj, ka vdekur një njeri, edhe pyetjet që ngrihen. Ne do të shohim pjesën fundore, pjesën e poshtme të gazetës Dita. Nesër nis testimi, rregullat, punësimi, mësuesit e matematikës që kalojnë në testim. Në brëndësi mund lexoni vargjet nga Arben Duka, kryetarët duan të mbajnë monopolin e listës. Kujtim çela intervist, Lumi Vjosa, Diga apo Lumi i Egër. Refleksion nga sociologu Fatos Tarifa për miqt që ikin kur fshim një numër telefoni. Okej, vjojmë edhe me një tjetër zhvillim të fundit. Votimi i mundur apo votimi pa mundur i emigrantëve pro dhe kundër ides.
Dy analiza pro dhe kundër nëse do të duhet të futet në kodin zgjedhor Vota e emigrantëve, është një pengesë logjistike apo mungesë vullneti pjesëmarrja e tyre në votime. Përfunduam edhe gazetën Dita. Kaloj me njërë gazetën Koha Jon. Do të shohim kryertitullin gazetën Koha Jon, atë që pasqyrohet në numrin e kësaj të martë për datën 23 qershor, PE pra Parlamenti Evropian masakron qeverinë Rama. Eurodeputeti David Lega u shpreh se qeveria Rama tregohet shumë e ashpër me gazetarët dhe shumë e butë me trafikantët, derisa ky raport të ndryshojë, Shqipëria nuk mund të hap negociatat me Bashkimin Evropian. Michael Gahler, zëdhënësi Partive Popullore Europiane dhe eurodeputeti CDU-s, deklaroi se Parlamenti Evropian nuk ka ende informacion se çfarë po bëhet me hetimin e dosjeve për vjedhjen e votave. Nuk po listoj të 15 kushtet, por po ndalem tek njëri prej tyre, tek ai që ka të bëjë me blerjen dhe me manipulimin e votës. Ka dy çështje, dosja 184 në Dibër dhe dosja 339 në Shijak. Ato po hetohen prej 3 vjetësh dhe nuk ka akuza nga prokuroria, por vetëm lajme se po pengohet drejtësia, ka thënë ndër të tjera politikani gjerman. Okej, do të ecim më tej në këto momente. Presidenti Meta, Komisioni Venecias tregoi kush ishte shkaktari i shkeljeve kushtetuese. Ai ishte Ardian Dvorani. Në këtë foto është presidenti i Republikës Ilir Meta në një konferencë për Shtyp. Eurodeputetët David McAllister prishe teatrit shkatrimi i trashëgimisë europiane. Bernhard Zimniok, Shqipëria vendi më i korruptuar dhe me krim të organizuar. Ish ministri Tritan Shehu, eksperimenti i rrezikshëm në rajon Serbia dhe Shqipëria, dy shtete moniste. Reforma në drejtësi, Berisha, Venecia thot se duhet të rishikuar të thërasim juristët ndërkombëtar. Negociatat me Bashkimin Evropian, presidenti Meta takon kryenegociatorin Zef Mazi, integrimi evropian është objektiv mbarkombëtar. Programi i qeverisës, Lulzim Basha, fuqizimi i biznesit vogël, hapja e bizneseve të reja dhe mbështetja e bujqësisë. Paralajmërimi Rama, me apo pa dakordsi reforma zgjedhore do të mbyllet brenda javës. Ish ministri e Partisë Socialiste Arta Dade, qeveria jo vetëm nuk i mori seriozisht 15 kushtet, por i mohoi. Opinion nga Arjan Starova me mendjen në Washington DC në 27 qershor është dita pra, kjo është unë, kur është edhe takimi i Shtëpinë e Bardhë mes Kosovës edhe Serbisë. Ishin këto zhvillimet për gazetën Koha Jon. Ndalemi në këto momente në gazetën Telegraf, edhe këtu kryertikulli ka të bëjë me zhvillimet apo diskutimet që janë bërë në Parlamentin Evropian. PE-ja bën Shqipërinë për dush të ftohtë. Pra Parlamenti Evropian bën Shqipërinë për dush të ftohtë. Votimi unanim i eurodeputetëve. Asnjë hap drejt negociatave pa përmbushur 15 kushtet. Kthimi i dinjitetit të qytetarëve, ndëshkimi i blerjes së votave, pse qeveria është më ashpër ndaj medias dhe tolerante me trafikantët, hetimi i dhunës policore, shpërdorimi të fondeve të Bashkimit Evropian, kritika për opozitën dhe ulja në tavolinë e aktorëve kryesor të politikës. Këshilli i ambasadorëve, mirëpresim qëndrimin e SBA-s dhe BE-s për mos ndryshimin e kufive dhe arritjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Merr 130 milion euro nga qeveria, koncesionarja Check-up shet brenda familjes një prej kompanive të saj për t'i shpëtuar hetimit. Varfëria si në mesjet, shqiptarët i kthejnë traditës së bukës së shtëpisë. Në 5 muaj importi i grurit rritet me 74% më shumë se në vitin 2019. Parlamenti Evropian, nëse doni Europën, largoni shokun e kriminalëve dhe trafikantëve. Një analizë nga profesor Dr. Kastrioti Islami. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian jep goditje të fortë Ramës duke i bërë skanerin qeverisë së rilindjes dhe zyrtarizuar 15 kushtet për integrimin, ndërkohë që ky mesazh i drejtohet edhe shqiptarëve. Nëse doni të futeni në Europë, largoni nga drejtimi i qeverisë hajdutin e pasurisë kombëtare dhe shokun e ngushtë të kriminalëve dhe trafikantëve. Okej, ecim me tjera zhvillime në gazetën Telegraf. Antarët e kushtetueses nuk fillojnë punë pa u betuar tek presidenti.
Komisioni Venecia zbardh 4 pikat e raportit përfundimtar, duke i dhënë të drejtë presidentit të Republikës, shkeljet e rënda të kreut të KD-s Dvorani, mungesa e transparencës, emërimi gjyqtares, refuzimi i të vetë zgjedhurës dhe rënja e paketës anti-shpifje. Gjitha detajet i lexoni në brendësi. Kemi zhvillimet nga aktualiteti. Vangjur Saro, Shqipëri-Kosovë, koha për ndryshim. Jovan Bizhyti e vërteta që u zbuluar në sallën e gjyqit. Anketa Bashkia e Poliçanit renditet në vendin e parë. Flet ish sekretari Mehmet Shehut, Hysen Qëndro, e vërteta e fortifikimeve të ushtrisë, shifrat dhe faktet e pabesueshme, eksperimenti mbi qendrën e zjarrit që ndodhej 500 metra larg lapidarit. Rubrika Mozaik dhe aktualitet, balluku dhe telenovela me shkeljet ligjore në rrugën Kardhiq Delvin, koncensione sa të duash në mjekësi, por spitalet pa ilaçe dhe pajisje. Mjekësi, veza ju mbron nga perdja e syrit, infarkti dhe mpiksja e gjakut, këshilla për diabetin dhe prostatën. Naime Progonati, për patriotin dhe heroin e popullit Asim Zeneli, Alex Seferaj, heroizmi luftëtarëve gjorëmjot në luftën e Vlorës. Profesor Dr. Arben Malaj, ish ministri i Financave, shkruan opinionin me titull "Koha për dorëheqjen në Arben Ahmedaj". Dhe nga profesor Dr. Alqin Qellari mund lexoni FMN-ja, pra Fondi Monetar Ndërkombëtar, jashtë realitetit të ekonomisë globale. Me dy opinione dhe komentet e ditës sotme, që patjetër i lexoni në brendësi, përfundojmë gjithçka të pasqyruar dhe nga gazetën Telegraf. Vjojmë me gazetën Sot. Gazeta Sot është e radhës dhe jemi të fokusuar në numrin e kësaj të martë. Departamenti Amerikan i Shtetit pra dash merr në patronazh SPAK-un dhe Byron e Hetimit, zbardh 7 fushat ku po asistohet për të goditur korrupsionin. Mesazh të qartë armiqve të reformës. Shkarkimet e një pasnjëshme nga vettingu trembin njerëzit e drejtësisë, jep dorëheqjen ish inspektori i KLD-s, KPK-ja pra Komisioni Pavarur i Kualifikimit ndërpret rivlerësimin. Plasin debatet mes mazhorancës dhe qeverisë për paketën anti-KÇK, socialistët kundër leshajt për shpërblimin e policëve nga pronat kriminale. Lista e plot janë 1000 emrat në Tiranë që përfitojnë parat në dorë për riparimin e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Imunologu që ka fituar Nobelin rrëzon OBSH-n, i prerë se nuk do të ketë një valë të dytë koronavirusi, Gebrejesus vijon të përhapani. Gebrejesus është drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Komentet dhe analizat e ditës nga Bardhyl Bejko mund të lexoni. Frik kryeministrin e ri për premtimet e kërcënimet pa kufi. Bersi Bekteshi shkruan, mungesa e alternativës, pluralizmit politik kanë një fondacion. Nga Qamil Gjyrezi mund të lexoni mendimi diplomatik i Kim përfaqësuese e zotit Trump. Kemi në gazetën Sot edhe disa zhvillime të tjera, të cilat do t'i shohim në këto momente. Dorëzohet në kuvend kërkesa për heqjen e koalicioneve, janë 28 deputetët që firmosën partitë e vogla drejt humnerës. Përplasjen Partinë Demokratike, Berisha i pakënaqur nga pakti për reformën zgjedhore, presion Bashës të mos hyjë në zgjedhje me Ramën kryeministër. Rama paralajmëron mbylljen e reformës zgjedhore brenda javës, Majko dhe Gjiknuri përplasen sa i përket votës së emigrantëve. Meta shpall fitore ndaj mazhorancës për gjykatën kushtetuese, shton vallën e sulmeve ndaj Ardian Dvoranit. Edhe së fundmi Parlamenti Evropian kritikat shumta për Shqipërinë, kërkohen hetime për dosjet 184, 339, dënohet shembje teatrit dhe apelohet për mbylljen e reformës zgjedhore. Lëm pas gazetën Sot, ishin gjitha zhvillimet edhe në këtë të përditshme. Përpara se të kalojmë tek Panorama Sport, do të shohim pak gazetën nacionale, që gazeta javore letrare dhe kulturore. Zakonisht e shohim çdo të hënë, por ka mbritur sot në redaksi. Dhe shohim numrin e kësaj jave, sepse është një gazetë që del një herë në javë. E kemi në këto momente në ekran. Themelohet në Chicago katedra e parë albanologjike në SBA. Në Universitetin DePaul është krijuar tashmë Aleanca Kulturore Shqiptaro-Amerikane. Poezia formaliste e Zeqos, një sfidë ndaj sistemit mediokër letrar të kohës. Mujkom Zeqo, një poet hermetik, i
i papëlqyer nga regjimi. Është ajo çfarë shkruan Muj Buçpapaj. 8.332 burra, gra dhe fëmijë humbën jetën gjatë genocidit ortodoks grek në vitin 1944. 76 vjetori genocidit grek ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Shohim editorialet e kësaj jave. Frank Shkreli shkruan të gjithë për kongresmenin Elliot Engel. Nga Petrit Kaziu mund lexoni të shpëtojmë identitetin historik dhe kulturor të rrezikuar të Tiranës. Vjojmë mëtej. Merita Gjyriqi, aktori e parë profesioniste e tropojës. Ariu i Borës është poezi nga Skënder Buçpapaj. Flet nga New Yorku poeti i njohur Vaid Hyzoti, Silke Liria Blumba, një jetë për letërsinë edhe kulturën shqiptare. Në brëndësi mund lexoni Covid Weekend, një tregim nga Konstantin Dhamo, Magjia e Mbrozit, poezi nga Rushdi Meta, Djalosh i veshur bukur, tregim nga Bekri Murselaj, Jam shqiptar, një poem nga Xhemil Laperdaja, Më drithërojnë pritjet, poezi nga Zem Osmani, edhe së fund një kritik nga Qazim Shehu, libri i ri i Fran Vukajt, Profile dhe vlera. Përfunduam edhe gazetën kulturore nacional. Kalojmë së fundmi tek Panorama Sport, zhvillime sportive të ditës, me shumë interes edhe për ata që janë tifozë të sportit, futbollit kryesisht. Ne do të shohim kryeartikullin. Bojkot të Kuksi Gjitsi u dha shpremjo për Partizanin. Rrogat e shkurtit, futbollistët e nën kampionëve refuzuan stërvitjen e djeshme. E reagon edhe presidenti, shlyen të hënën, klubi ka qenë gjithnjë korrekt. Vjojmë mëtej. Grima e quan dezertor Jonuzin, Lika, Jorgji dhe Federata Shqiptare e Futbollit t'i kërkojnë falje vllaznisë. Partizani Trashi, prindërit nisën të qanin për transferimin. Në foto është Lorenz Trashi, futbollist që do të largohet nga Partizani. Sadik Çela, lojtari i vollit, arbitri Alla shante me libër shtëpie, na tha se do të fitonte Elbasani. Apolonia, plazh dhe fasule e joh në Shqipëri ka racizëm. Karabeci kam refuzuar shumë për Tiranën. Rrëfimi i kapitenit kryer sezoni shpagimit, jemi të parët prej merkatos cilësore. Prej dëmtimit Skënderbeu Meksi mbyll sezonin. Shkurtimisht edhe zhvillimet nga sporti europian në këto momente. Itali, 2 bal do nderon Juve, Milani feston me Lecen. Bologna Juventus 0-2 ka fituar edhe Milani 1-4 ndaj Leces. Mes fushori Eriksen dhe Zinterin besojmë tek titulli kampion. Spanjë, luft totale, Barça dhe Reali nisin sulmin. Bayern Munich, Flick, ultimatum për dyshen, Havertz, Sané. Premier Liga, City me 5 yje, Foden është asi i ri. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyria Shtypit për ditën e sotme.